Drejtoresha këtij festivali, Vjosa Berisha, tha se vendimi i Ministrisë së Kulturës për zvoglimin e buxhetit për PriFest është i padrejtë. Ajo bëri të ditur se në shenjë proteste festivali do të mbahet në Tiranë. Festivali jon ka psuni ulje prej 78% të buxhetit, të cilin e kemi marrë në 6 vjetet e para. Këtë vit, do me thënë, ka psuni një ulje shumë të madhe. Ne kemi marrë vendim që ta anullojmë festivalin këtë vit, do me thëmë nuk do të mbahet festivali PriFest. Mirë po, sigurisht nuk do të ndalemi. Në shen proteste, kemi vendosë që festivali do të mbahet në Shqipëri, këtë vit në Tiran, në pot njëjta data dhe do të mbahet me emrin PriFest në exil. E drejtori artistik i festivalit, Vatos Berisha, shpjegon arsyet që i kanë shtyrë deri te anulimi i edicionit të si vjetë më të PriFestit në Prishtinë. Një ulje drastike ose drakonike e buxhetit dhe më e madhja prej të gjitha evenimenteve kulturore që kemi pa në listë. Do të thonë e më e madhja edhe në përqindje, po edhe në sasinë e parave. Dy, është një element tjetër që ka qenë për neve pashtu shumë i çuditshëm edhe dhimbshëm. Ministria Kulturës përmes Teatrit Kombëtar, që ka qenë partneri ynë për 6 vite dhe vendi kryesor i mbajtjes së festivalit, përmes Teatrit Kombëtar, që është në nëmbrelin e ministrisë, nuk na ka lejuar ta mbajmë festivalin aty. Ai po ashtu tha se kjo është politike gabuar dhe se Ministria Kulturës duhet të bëjë politika kulturore e jo politikë në kulturë. Jam përzgjedh filmat, jam përzgjedh juristë. Jam këtu mysafir, më thonë, këtë këto duhet anulon. Kjo do të ketë një jehon shumë të madhe ndërkombëtare, që është një lajm shumë i keq për Kosovën, për ne, për festivalet, po ashtu për industrinë e filmit, po sidomos për imazhin e Kosovës. Por është një lajm i mirë për këtë neve që merremi me këto evente kulturore, që mandatet e ministrave të kulturës janë përkohshëm po ashtu. Edhe PriFest do të kthehet në shtëpi kur Kujtim shala dhe një mendësi e tillë nuk do të udhëheqen me kulturën, por do të udhëheqen njerëz normal. Festivali PriFilm Fest me zero buxhet bartet kësisoj në qendrën kulturore Tulla në Tiranë që do të mbahet më 24 dhe 25 prill.